është një kategori e gjërë veprash penale, po do vinë gjithë këta këtu? Nuk do vinë gjithë. E para do të bim dakord që do vi një që është i dënuar me burg për jetë në Angli, do vi një që është i dënuar për terrorizëm, nuk di nëse kemi për terrorizëm në Britani, po për trafik droge masivisht duhet kemi. Atë ditë them që në 200 të burgosur Britaninë e Madhe që do kthehen në Shqipëri, patjetër do kesh gjithë tipologjitë e krimeve. Pra duke nisur që nga vjedhja e thjesht e deri tek trafiku i lëndëve të narkotike. Për momentin kemi marrë deri tani 40 dosje. Por ajo që ditë them të sigur, pasi këtë e kemi dakordsuar me palën britanike, është që asnjë i dënuar me burgim të përjetshëm në Britaninë e Madhe nuk do të transferohet në Republikën e Shqipërisë. Pra kjo është rekomanduar, këto janë automatikisht të përjashtuar. Edhe për shkak të ndryshimeve me sisteme ligjore, se sa vuajnë efektivisht të njën para se të kënë mundësin të lirohen para kohë me kush në Shqipëri dhe sa në Britani, pra për shumë arsye është negociuar dhe është ndakor që të burgosurit me dënim të përjetshëm nuk do të transferon rubrikën Shqipërisë, dhe e dyta është që ndakorcuar me palën britanike është që Ministria e Drejtësisë në çdo rast do rezervoj të drejtën që t'i thot jo personave apo subjekteve caktuara. Tipikisht bëhet fjalë për ato që janë me një profil të lartë apo me rrezikshmëri shumë të lartë shoqërore. Në këto raste, ne rezervojmë drejtën dhe i themi jo, sillni dikë tjetër, ky nuk transferohet.